Presidenti i Kosovës a shumë tha që ka bërtirje kërkes kryeministit Albin Kurti që të mbledh sonte këshillin e sigurisë. Tek ndërtesa gjeurisë kemi kolegen Arbresha Shpati që do të na jap më shumë detaje. Arbresha, ka filluar mbledhja e këshillit sigurisë? Ran, mirë mbroma, përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit në Klan Kosova. Nuk e di në qofë se zëri im mund të dëgjohat shkaku i maskët, cilën ne kam të vendosur, por gjithsesi, tashmë kanë filluar që të vinë edhe njerëzit të cilët bëjnë pjesë në këshillin e sigurisë Kosovës, përfshirë këtu edhe kryeministin Albin Kurti, i cili e mblodhi këtë këshill me kërkesë të presidentit të vendit Hashim Thaçi, i cili kërkoi që këshilli i sigurisë së vendit të mblidhet në orën 20, pikërisht në këtë kohë në objektin e qeverisë në hyrje të cilat nuk mund të fokusohen në fakt zyrtarë që janë pjesë e këtij këshilli, po hyjnë këta njerëz për të marrë pjesë në këtë mbledhje të këshillit të sigurisë e që ka të bëjë kryesisht me masa që duhet të ndërmarrë shteti, karshi pandemisë koronavirus, e cila ka përfshirë edhe Kosovën e që prej saj rezultojnë të jenë të prekur 19 kosovarë. Në ndërkohë, pjesë e këtij këshilli të sigurisë do duhet të sqarojmë që janë këshilli i sigurisë në fakt është i kryesuar prej kryeministrit të vendit, sipas kushtetutës kjo gjithmonë, në këtë rast prej kryeministrit Albin Kurti. Pjesë përbërëse e tij janë gjithashtu edhe një varg dikasterësh, përfshirë këtu edhe Ministrinë e Forcës së Sigurisë, Ministrinë e Mbrojtjes në fakt, ai që aty bën pjesë si antar kryesisht edhe komandanti i FSK-s, pastaj ministri i punëve të brendshme, ministri i drejtësisë, ai i financave e zyrtarë të tjerë. Po ashtu pjesë e Këshillit të Sigurisë janë edhe drejtori i agjencionit të AKI-s, domethënë institucionit të AKI-s, të inteligjencës, domethënë që ndryshe njihet në Kosovë, po ashtu edhe pjesë përbërëse e tij janë edhe drejtori i menaxhimit të emergjencave dhe sekretari i përgjithshëm i këtij këshilli. Të rikujtojmë që sipas kushtetutës së Kosovës, Këshillin e Sigurisë Kosovës e drejton kryeministri me kompetenca të përgjithshme, por vetëm në ato raste kur shpallet një gjendje jashtëzakonshme në vend, siç është tani kjo periudhë kur vendi po ballafaqohet me pandeminë COVID-19, e që do të mund të merë edhe ndonjë vendim karshi i kësaj çështje nëse do të shpallet gjendja e zakonshme, atër kompetencat i kalojnë presidentit të vendit, këtë rast të presidentit Hashim Thaçi, i cili do të duaj që të veproj në koordinim gjithmonë me kryeministrin, por edhe me institucione tjera relevante që janë pjesë e gjithë këtij spektrit dhe instancave kryesore që delegojnë të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me sigurinë e vendit. Gjithashtu, Këshilli i Sigurisë Kosovës, për ndryshe, ka vetëm kompetenca këshilluese, por në këtë raste kur bëhet fjale dhe për shpallin e një gjendje emergjente apo të jashtë zakonshme, si që është tani kjo situatë, ku me siguri në bazë të informacioneve që kemi brenda ekzekutivit, një vendim i tillë ka gjasë edhe të merret për të shpallur një gjendje jashtë zakonshme në vend shkaku i pandemisë COVID-19, atër Këshilli i Sigurisë Kosovës merr edhe kompetenca tjera ekzekutuese, e që në këtë rast është i drejtuar, i udhëhequr nga e presidentit Hashim Thaçi. Tani kaq për këtë lidhje direkte sa i përket këtij takimi të Këshillit të Sigurisë, që në fakt tashmë vetë se duhet të ketë nisur këtu në objektin e qeverisë, por që për informacione tjera më të detajuar dhe për ndonjë vendim që do të mund të merret në këtë mbledhi, shikuesin Klan Kosova do të kenë mundësi që të informohen nëpërmjet portalit klankosova.tv apo edhe në një edicion tjetër informativ.